Fabi, un moment aici e tapă. Banorul. Am iurit un fan ciudător. Bedre, na shpigo, si ndodhi incidenti dhe ku ndodhi? Dole nga shpia, që të shku të, të agja, ku pash një benze e klasë këshune. Kështë pazan rrugën edhe, i rash brisun që për me kalu ati edhe, në nxjeri pistoletën edhe nuk. Kusht të nxjeri pistoletën? E djallë. Shumë të persona? Arritë ti njofë? Më për herë të parë, unë që i pash ato, bu, shanë se e njofë unë personalisht. Edhe këshuna. Kështë të ti të kështë në makinë? Vlej Safedit. Safed Gjitsi? Po. E që fra ju tha? Qa ma në thashtë, që u konfliktum me ta, dhe bom laf e kaq. Ne bi, edhe ti ishe, ishe prezent? Po. A mund në shpikon në detaj më te për se që fërë ndodhë? Une, une më zanë që është djeme ta. Po? Edhe sot ata kanë ardhë me më bon provokime. Me në provoku. Edhe unë e më të nana me makinë dola, me parku, me fu të shpja jeme. Ku dola atë në rrugë. Ku shkenë të? A di të një? Po, makinë ke vlaj i Safedit. Me më një tjetë, një mbitë se të një atë. E që farë ndodhë në atë moment që zbëdhën atë? Ato, në zotë në rrugën, këna hipë më bërdurë, dhe hape rrugën, ku hipë më bërdurë, në gjerë pistoletën. Na ikëm, dhe dujlem kreshë në rrugë pa, kashë. Pas të erë policia? Lëjmë rrëmë policit, policia që të ashtë dujlem prej policisë. Ju tani sa dole nga policia, po do të kalëzim? Po, po do të kalëzim. Kashë. Shohim që pas këti incidenti shumë qytetarë, kanë ardhur për të kërku edhe sharin, por edhe janë sensibilizuar me banorët e fshatit Bërshat. Cili është reagimi juaj pas këti gjesti? Kjo që ndodhi sot, dhe me thanë mbram, se tani është ora 2:10 e mëngjesit, është në vazhden e gjithë problematikës që unë kam denoncuar publikisht vijushëm në tentativën e ish kryetarit 8% të Kuksit për devijuar në mënyrë kriminale votën. Ka ditë që kemi sinjalizime nga qytetarët ndryshëm, që ju shkohet në banesë në orët vonat natës, por edhe gjatë ditës në strofë kullat e tyre ku rrinë këta shpërndajnë para në këmbim devijimit votës. Si e vetmja formë e mundshme për të ngushtuar rezultatin, por që është totalisht e pamundur për ta përmbysur atë, sepse qytetarët e Kuksit me zi po presin ditën e frymarrjes lirë e heqjes kësaj peshe të rëndë dhe negative mbi kurrizin e Kuksit. Qytetarët, një pjesë e tyre ne arritëm ti përsjellim për mbanesa, unë pata rastin të komunikoj edhe me drejtuesit e policisë vendore dhe i sigurova që ne ashtu si që kemi bërë gjatë gjithë kësaj periude, duke i mbajtë larg konfliktit qytetarët, por duke i ftuar të marrin pjesë masivisht në votime dhe ta zhdukim të keqen me votë demokratike, i dhash garanci edhe drejtuesit policisë së Kuksit, që nga ana jonë po bëhet maksimumi pavarësisht provokimeve të pafundme, në mënyrë të jashtëzakonshme, siç nuk ka ndodhur asnjëherë në Kukës, duke fillu që me posterat provokativ, që me tensionet, presionet e vazhdushme mbi administratën, mbi qytetarët, mbi gjithë njerëzit e Kuksit, duke i dhënë një hije të tmerrshme qytetit, por duhet ta di mirë se reagimi qytetar sa vjen e porritet. E ndëshkimi do tjetë shumë herë më i madh se sa aq sa e mendon ky ish kryetari i komitetit. Kuksi është në kam, ne do i prim fitore sigurt të Partisë Demokratike dhe të Kuksit në përgjithësi, të demokratëve, socialistëve të ndershëm, njerëzve të papartitë, gjithë atyre që nuk e mbajnë kurriz një qeverisje minorance. Dhe këto që janë këtu prezent
me ne janë forca e reagimit. Makinat let lirohen, ne do të lirem kuksin nga pesha dhe barra e pist që kam bulu prej 4 vitesh. Dhe kjo është forma më e mirë, më demokratike dhe më e gjatë që ne po ushqem. Unë i falenderoj shumë qytetarët që janë sensibilizuar në këtë orë pas mesnatë dhe janë bashkuar djemve të dhunuar në pragun e shtëpisë tyre, ku përveç armëve ata mbronin qeset me para që mendonin t'i shpërndanin nëpër familje dhe nëpër njerëzit. Liria e kuksianëve nuk blehet me para të krimit. Ta di mirë Partia Socialiste Rilindja, se Partia Socialiste ka njerëz normal, ka qytetar të ndershëm, kurse sekti Rilindjes nuk ka vend kukës. Është tumor që do ta heqim një herë mirë me datë 14 maj. Unë siguroj gjithë qytetarët e Kuksit, gjithë banorët e Kuksit, se vota e tyre është e shenjtë dhe do mbrohet për të pasqyruar një herë mirë rezultatin dhe verdiktin e tyre të lirë dhe të ndershëm. Faleminderit. Faleminderit juve.